Ndërkoh ka patur një debat sa i përket procesit të vettingut në policinë e shtetit. Kujtojmë që më herët kryetari i sindikatës së policisë Adetin Fishta para pak ditësh në lidhje direkte me Ora News kërkoi shtyrjen e afatit të dorëzimit të formularëve në lidhje me vettingun në policinë e shtetit. Megjithatë, do të mundohemi tani të marrim një tjetër opinion. Në lidhje direkte kemi zotin Arjan Hoxha, sekretar i shoqatës së policëve në Lirim. Zoti Hoxha, mirëmbrëma, të përshëndes. Besoj keni ndjekur akuzën ose kërkesën, thënë më mirë, të zotit Fishta për shtyrje të këtij afati. Ju si e gjykoni, a është i denjë ky afat apo duhet ketë më shumë kohë për oficerët e policisë? Po, mirëmbrëma. Atëherë mendoj që ky afat është tërësisht jashtë gjitha mundësive reale, objektive për të përmbushur të gjitha kërkesat që në opinionin tim janë tepër të larta, pasi duan një uri thelluara juridike nga gjithë cilat nuk i ka organizata e policisë, pra të gjithë punonjësit e policisë, ndërkohë që juristëve që siç janë prokurorët dhe gjyqtarët ju është një afat i mjaftueshëm që është thuajse 3 mujor, ndërsa punonjësit e policisë rolit bazë që për shkak të arsimimit, njohurive të jo të plota juridike e tjera me radhë, që duan përveç njohurive juridike duan edhe njohuri ekonomike, por duhet edhe kohë reale për të marrë gjithë dokumentacionin nevojshëm nga institucionet të ndryshme siç janë bankat, dhatime, institucionet tjera. Në këto kushte, duke marrë në konsideratë të dy këto element, mendoj që kjo kohë është tetë pa mjaftueshme, pa hyrë pastaj edhe në problematika tjera që ka ky proces dhe vetë komisionet e ngritura që në opinionin tim janë të ndikuara politikisht. Pra edhe ju gjykoni se koha është mjaft e shkurtër. Kanë patur probleme oficerët efektive të policisë për të plotësuar formularët, dhe cilat kanë qenë ato më konkretisht, nëse mund t'i themi? Atëherë, probleme kanë qenë të shumta. Kanë qenë një mori problemesh që fillojnë si nga koha e pamjaftueshme që dhe eksova dhe më lart, sepse duhet ju drejtohet bankave, duhet ju institucioneve tjera ku kanë punuar gjithë punonjësit e policisë edhe para se të fillojnë në organizatën e policisë, sepse kemi punonjës policie me një vjetësi shërbimi që mund shkojë deri në 25-30 vjeçare dhe duhet marrë këto vërtetime të ardhurave dhe tjera me radhë dhe shpenzimeve, udhëtimeve tjera me radhë që mund të ketë kryer çdo individ në jetën e tij të përditshme. Përveç asaj të edhe shpenzimit që jo çdo punonjës policie ka mundësi që të kryej brenda këtij limiti kohor dhe me mundësitë e tij ekonomike familjare që ai ka për të përmbushur këto kërkesa që janë tepër të larta. Përveç asaj, një pjesë ndërmuese e punonjësve të policisë është drejtuar zyrave të avokatisë, zyra të tjera kontabël, të cilat i kanë asistuar dhe po përpiqen që me njohjet e tyre ndoshta që mund të kenë gjatë punës përditshme, por edhe me lidhje të tjera që të përmbyllin disi këtë, por është e pamundur brenda afatit caktuar. E qartë, ndërkohë po me procesin tërësi, a jeni dakord, pra duhet ketë një proces vettingu në radhë të policisë shtetit? Shiko, policia shtetit është në vetting që nga krijimi i saj, sepse ka institucione, ajo nuk është njësoj siç është institucioni policisë, edhe prokuria dhe gjykata, sepse brenda policisë kemi shërbimin e kontrollit brendshëm të ÇÇB-n që monitoron punën e çdo punonjësi policie në vëmësi, dhe në këto kushte nëse ne do kishim punonjës policie të cilët kishte dhe normal që ka patur informacione, veprime të tjera, ndoshta edhe procedurale të tjera me radhë, ata janë ballafaquar gjithmonë me ligjin dhe me sanksionet ligjore. Në këto kushte, vettingu për punonjësit e policisë është më shumë një proces që do të përdoret politikisht dhe vetë institucionet ose komisionet e caktuara janë në drejtim politik të ministrisë të brendshme, pasi kontrolli vertikal dhe horizontal që u bë atyre komisioneve dhe përbërja atyre është politike, pasi drejtohet nga zëvendës ministri i brendshëm dhe drejtues tjerë të lartë politikë. E qartë, zoti Hoxha, falenderoj për dhënien e mendimit tuaj për këtë çështje që ka shkaktuar në fakt debate. Ju falenderoj.